Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në RTK. Kuvendi i Kosovës do të mbajë sot seancë të jashtëzakonshme. Në këtë seancë do të ketë debat parlamentar lidhur me rritjen e çmimeve, ku kjo është e vetmja pikë e rendit të ditës. Ditëve të fundit, qytetarët e Kosovës janë përballur me ngritje të vazhdueshme të çmimeve të disa prej produkteve më elementare. Kjo ka ngritur reagimin e tyre, por edhe të organizatave jo qeveritare dhe vet institucioneve të cilat kanë kërkuar hetime dhe marje masash. 15 mars i njihet si dita ndërkombëtare e konsumatorit që ka për qëllim mbrojtjen e konsumatorve. Mbrojtja ka të bëjë me ruajtjen e shëndetit dhe sigurisë së konsumatorve, si dhe me mbrojtjen e tyre nga çdo praktikë abuzive dhe të tregtarëve. Kosova ka ligjin e saj për mbrojtjen e konsumatorit të miratuar në qershor të vitit 2004. Ligji përfshin të drejtën e informimit, sigurisë të drejtën për të zgjedhur dhe për të dëgjuar. Ditën e djeshme janë arrestuar 48 zyrtar policor dhe 2 zyrtar doganor si të dyshuar për marje rrëshveti dhe keq përdorim të detyrës zyrtare. Kësisoj të gjithë zyrtarët policor dhe komandantët e 2 pikave doganore në qafë Prush dhe në qafë Morin u zëvendësuar me policë të tjerë për shkak se vendet mbetën bosh pas arrestimit të këtij numri të madh policësh. Kryeprokurori Lumezi bëri më dije se 18 zyrtar të tjerë janë arrati në mesin e tyre ka edhe të tillë që nuk janë shtetas të Kosovës. E zyrtarët policor dhe doganor të arrestuar sot dyshohet se janë të përfshirë në 400 veprimtari kriminale. E lidhur me këtë situatë në lajmet e fundit në RTK është deklaruar Ridvan Kajtazi nga Inspektorati Policor i Kosovës, udhëheqës i hetimeve për këtë rast, i cili deklaroi se ka një kohë të gjatë që i ka filluar hetimet për këta zyrtarë. Prafërsisht një vit ka dhe unë kur ka fillu hetimi, ne kemi pranuar informacionin nga burimet tonat informacionit, por edhe nga drejtërit për kacit inteligencës, lidhur me aktivitetet e dyshuara në to dy pikalime kufitare, kryesisht të veprimtarisë që ndërlidhet me kontrabandën, pastaj keqpërdorimin e pozitës zyrtare ose autoritetit zyrtar, marrjes së rrëshvetit dhe veprimtarisë të tilla që mund kryen nga zyrtar policor. Pasi është njoftuar Prokuroria Speciale Republikës Kosovës, ne kemi filluar me veprime hetimore dhe nga veprimet hetimore të ndërmara nga urdhresat e lëshuar nga gjyqtari i procedurës paraprake të Departamentit Special të Gjykatës Themelore në Prishtinë, kemi arritur që të sigurojmë provat të cilat e mbështesin dyshimin e arsyeshëm. E ministri i Brendshëm Gjelal Sveçla tha se policia nuk do të jetë asnjëherë vendi ku thyet ligji dhe bëhet korrupsioni. Ai tha se si ministri i Brendshëm do të vazhdoj të mbështes secilin zyrtar policor veçeveç dhe policinë në tërësi për të garantuar rend ligj dhe siguri për të gjithë qytetarët. E ministri i Drejtësisë Albulena Agjiu tha se e kanë vullnetin e hekurt për të bërë vendin e jetueshëm për qytetarët. Në të kaluarën, institucioneve të sigurisë dhe drejtësisë nuk u janë lënë duar të lira për veprim. Në shumë raste, ekzekutivi ka qenë pengesa kryesore në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ka deklaruar mes tjerash ministrja Hagjiu. Shqetësim dhe sfidë për institucionet e vendit mbetet edhe lufta ndaj kontrabandës me barna. Barnat ilegale vazhdojnë të jenë të pranishme në tregun farmaceutik. Për shkak të kushteve të transportit dhe ruajtjes, ato mund të jenë edhe të dëmshme për shëndetin e qytetarve. Ilegale, vazhdojnë të jenë të pranishme në tregun farmaceutik, edhe pse institucionet përkatëse po bëjnë punë zinxhirore për të luftuar këtë dukuri. Inspektorati farmaceutik përgjatë inspektimeve në periudhën 2-mujore ka hasur në shumë raste në barna të kontrabanduara. Për këtë periudhë 2-mujore, prej 150 inspektimeve, 55 gjoba janë shqiptu, për cilave 28 janë për produktet e kontrabanduara. Për prezencën e barnave të kontrabanduara, dëshmojnë aksionet e doganës së Kosovës. Kontrollat që kemi pasur gjatë 2 muajve të fundit kanë rezultuar me rreth 30.000 euro barna të konfiskuara, por fatkeqësisht kemi gjetur edhe bunker të kamufluar në vende të ndryshme për fshefjen e këtyre barnave.
kryesisht në rajonin e Prishtinës. Barnat ilegale mund të jenë të dëmshme për shkak të disa faktoreve, konfirmojnë zyrtar nga Oda e farmacistëve. Në kohën e dimrit mund të bëhet transport i cili nuk do të ketë temperaturë standarde dhe substanca aktive mund të dëmtohet. Realisht, ajo më shumë t'i bëjë dëm pacientit se sa që të përdoret për të shëruar një indikacion. Ndërkohë ka shi numrit të madh të produkteve ilegale, nuk mungojnë as kërkesat për licencim të produkteve. Ky numër është aktualisht rreth 4000 produkte që janë regjistruar në Republikën e Kosovës, po ka trend rritje në bazë të aplikimeve që bëhen për regjistrimin e tyre në Kosovë. Shkak i kontrabandimit me barna, është edhe mungesa e legjislacionit i cili rregullon çmimet e barnave. Prandaj tregu farmaceutik është i atakuar në vazhdimsi nga barnat ilegale. Vëmendje në blerjen e tyre duhet të kenë edhe vetë qytetarët. Pothuajse të gjitha ofenzivat ushtarake ruse mbetën të bllokuara pasi kanë bërë pak përparim gjatë fundjavës. Thot një zyrtar i lartë i mbrojtjes amerikane. Ka pasur të paktën dy shpërthime të mëdha në përëndim të Kievit herët në mëngjes, sipas medieve lokale, kur negociatat mes përfaqësuesve rusë dhe Ukrainas do të rifilojnë të martën, pasi raundi 4 i bisedimeve përfundon pa përparime. Një këshilltar i qeverisë ukrainase tha se pret që lufta të përfundoj më së vonë deri në fillim të muajit, kur Rusis t'i mbarojnë burimet për të sulmuar fqinin e saj. Të ndërruar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e orës 9. Deri atëherë, mirupafshim.